Nu s-a făcut ca... Coptul Marius, băi. Probabil. Dar ne-i acasă, ți-am zis că vizi eu. Poți să ai pasă în tractatul prea mea, băi? Asta... Mă văd, te-am scump de drept, mersi, te-am zis, te-ai dici un cam de-aia, am zis. Nu, tu! Mă miră, ai zis, dar mă lăși iert mersi, te-am zis, cu vetul tine, ai zis. Mă cam drept, nu ai iert mersi, te-am zis. Să părăi mersi, te-ai cam de-aia, mă văd în copiul ei. Dar nimeni am e geac, mai mici, mai spirit, plec. Pe grijă tot dui dit? Eu vedem tot dui dit. Câtă iab și v-am pas pleava. Câtă iab v-am pas, eu grob. Picheat. Plec, doamna, aș pifet n-ai ingeu. Vine de aia, pe pula, învăr, să-i dăm mărzit de împărtat de dui. Păi, vedem, te mărzit de împărtat de dui? Vă dăm cum dinge. Am mă chemut că aș pară să-și dinge de mea. Pula, cur... Am mult chem dinge, mă, nu plec. Am mult dragoi, nu iau dinge de mea. Să mă vedem o să mărzită în ieși de rodul. Pă, mă, mă, nu ieri? Ești eu, asim. Ești eu, bă. Păi vezi să-i lise? Dhe kesh më bjën nga rëndë, se më kam dhe të tjeqë, më bjën keqë. Kënë në tjeqë. Shkataron kjo gjotë, të egla, unë e kam... Ma më tha të fundit, ma më tha të fundit Albi. Unë me egla një mi të lidhur a shëtë ditën një. E, lë, dhe lojt e filmi doni të shpirtë. Whatever, atë nuk e di. Unë nuk, dhe më thurë, unë e kam takua njerë, dy erë, po e kam atë njësi se ka lojt e filmi doni, dhe ka bërë super rol. Dhe me doni ka shumë mirë, kuptonë. Në kema që kur e ndjenë në njërë si përgjësi që kjo gruaj në duhet glasuar, Allah, se është gjejona, uton. Po njerë, dyherë, djetërë, plakë, që se këmono, bre. Pse tel kjo? Do më dojë që ka kështë e vetë më nësaj. Që se më përmë një prajmë. Ajo kështë e vetë, pëse se lërë që se më bëndë e debatë në prajmë, ok? Dhe përse unë i dalën njëzë këtu që janë, ha, kapemi që këta një kapemi. Kapa, ha, pa, ku t'ja thua këtë timi? Ku t'ja thua këtë timi? A e pesu të dilë të debati në gazin me eglit? A e pe? A e pe? Dytre debati që kemë parti që kemë parë. A e pe dilin praj? Jo. Pse? Se janë kotë, pra. Janë kotë. Janë kotë, plak. Janë kotë. Janë parë syë. Janë pa nevojshme. Nuk kapem pa motivo, bro. Nuk kam motivo. I kompohën e përsetasin përfshikur. As këmë dhonë mendim, së mëjë më dhonë mendim. Jo më përfshi, më dhonë mendim. As këmë dhonë mendim. Qa me jetë mendim, më kapëshin për pjallat të. Po fut situane e Rozës. Roza Yuri s'kiqa dhe, jo s'kiqa për Yuri. Yuri shumë keq, Roza Yuri shumë keq. Roza dhe shumë keq, përë shumë keq. A të këmë të regu që më bëllu? Roza? Në fillim, këna po e situatë me to. Shhh, mod. E, bravo. Ullu, ullu, shko të marri komandat ullu. Ullu, ullu të lukë. Dishë ullu, e pe, ullu. Të situatë kishë me Roza? E poshën që do me na provoku. E poshën, e ndirë. Edhe e lashë. Edhe erë të kreveti, po si, sa fillum na me nejtë bashkë, kështu në tamo. Si më tha ti shtrit me një shtrat me të dha, kjo dha të gjburëroj ty. Gjburërim, ti din sakë që i bjen. E gjburënur. E gjburënur, është ok ti ma i ullët, ti një moshë. E gjburënur, ndikush, mos si e burë. Qa ditë është asaj kur të thashtë? Si e burë. E këqyra, e kesha. E veq e një ruë, edhe prej ka sorë. Ta është më së falë. Të krevetin e ardhë burë, në të flejtë, shtritë. E përsëriti prapë. E këqyra. Po, e përsëriti prapë. E përsëriti prapë, ishë këntë ongë një kërës. Shoroza të bofë mija. U kesha prapë. E e tha dhe një tjetër prapë. Pa shoroza natën dhe se i në lodhë. Ike. E la. E një në dalë jashtë nesërë, me. Me bu kafe.
Ajo s'u mshe. Ti kallzu Julit. Qaj bëra më rëmë atyre dyve. Juli ku bërde dhe zarës. Lipse, i provokova aq keq, pas ma varë. O, lop. O, rëzë. E dyta. Erë këtu në borë. Unë e kërë në borë, të ajo në altë aty. Okay. Edhe veç unë ajo, sërë e shtë ardhë. Edhe tha po ardhë, tha beson zotë, ta shpo. A beson fejë, tha shpo. A beson në natyrë, ta shpo. Jo. Në natyrë, ta shumë besoj zotë. Shë në natyrë, është e kryu me pejë zotë. Ta shpo besoj shkurt gjithë shka që ka kryu zotë. Ta shpo e respektoj qëto mendim që i ki ti. Edhe gjithë religion tjetër, kështu që në qatë do që beson ti, kalzëma. Së nëse di që është në natyrë për shemë për ju. Se kam ide. Për, më falë, për ju, për krishtertë. Po. Nuk i di sakt. Po, po. Për termet e fejla, ose. Po, se shpër fejnë në natyrë, në natyrë. Po, ku me ditë? Në ashtë asësht me fejeshtë. Êshtë kjo kashtë, apo plekt? Po. Ta shumë... Êshtë kashtë, që e ullur t'ju. Unë besoj, dhe gjithë gjithë që ka kryu zote. Okej, ta unë besoj, ta shpër shumë mirë. A beson, ta dritës, disha. Shtë gjithë që ka kryu zote, rrës, ta shpër. Unë përbëj një lutje, ta t'lut në respektama. Po, në e ka bërden kjo vatë, ja respektova. Pa tjetë. Filloj e lutje, qoj durët edhe filloj me zo. E filloj me zo. Dhe nalë të nguar sara. Kjo s'ke t'u di që është të ndo. Se na ishim të e pema. Edhe erë kjo t'u folë, a, tha, sara. Pa dalë me ta respekt, a jem t'u lutë, u thamë falë të s'të pashë. Seriozisht nuk pashë, a shdo. E vazhdoj e lutje, e bare fjallët, edhe vazhdoj e majtë durët kështu. E na që tash e respektum pjesën e sërë. E u largum sa që atje. Okay. Unë e sërë e shku, e sërë e tha, hajtë të bëjmë një fatë dhe të kamera. Të bëjmë atë gjestën ta që e bënë ti, a, pa, e bënëm, na. Po, jetu full shumë, jetu kesh. Po, e më gjestën nuk thëjmë, veqë e marë e babë. Ju jeni kështu, ju s'keni respekt për fejë, ju s'keni respekt për Zotin. S'keni respekt për një njëri që lutët, është vore, oza, freno moj, që ki, thash. Ju s'ma respektu të lutin, është që lutin në mbarovë, është të rishë rishë. Unë nuk e duroj të ato, bro. Në shëtë mërë shumë. Po, unë duket pa jetë, ato. Po, dhe të prajnë, ato, no? Ta është t'ja plosë, ato. Veq për i natë, veq më provokoj. A pra për në olëm. E majtë, ato, ndullim këtu në borë fest, pa ato, natë. Roza më falë, nëse e more kish kuptim. Po na sjem ashtu. Te ke po thash unë Romeo çfarë stoti kena po thash me një fjalë kena zgjidh. Është feja, i ndosën që po burr. Po ke drejt zonë si fal. Bam, bam, miru pash. Nuk zgjohet ajo se ajo shumë është sa që të tjerët për dorën ty. E pa ajo e ka po te un. Ata. E ka po stoti ajo. O plako mund të zgjidh. Edhe na tha dje. Mendoj se këtu ka skema. Jo për skema, po kjo tash fundon pikën e dopt. Edhe dje, a e nive, më nxjesh. Një që da? U qunë në borë. U vini. Hajde më që të cëj pak qunat, se prej që ke ikti si janë kërka. Kishë s'po falen, ma. Yeah.